Përshëndetje nxënës, sot do të ndalemi tek tema e radhës, kultura dhe tradita. Kemi një tekst jo letrar, tekstin udhëzues. Në këtë orë mësimore ju duhet të zhvilloni kompetencën e komunikimit dhe të shprehurit, të menduarit dhe kompetencën e të mësuarit për të nxënë. Flasim shpesh për tekste udhëzuese, sidomos sot do të flasim, do të ndalemi tek udhëzuesi turistik. Ndalemi tek kultura dhe tradita. Enkelejt, fis i lirë banor të Trevës së Liçenit të Ohrit. Qyteti Enkelana, vendi i të cilit ende nuk është përcaktuar, duhet të lidhet me këtë fis. Burimet historike i quajnë njëkohësisht Enkelejt edhe si banor prangjiri të Rizonit në grykun e Kotorrit. Përmendet në shekullin e 6 dhe të 5 para erës sonë, lidhur me ngjarjet historike si strehimi i kadmit, harmonisë që vinë këtu nga Teba dhe grabitja e tempullit të Delfit në shekullin e 6 para erës sonë. Nuk përmendet më në shekullin e 4 para erës sonë, kur në vendin e tyre në ngjarjet e kohës e zënë dasaretët. Në historiografi, u është dhënë një rol i madh dhe dëshmohet prej të dhënave historike. Enkelejtët shquheshin si peshkatar, konservues të zotë të peshkut. Enkelejtët janë pogradecarët e sotë, mund themi, pogradeci pra. Është qyteti turistik, buz liqenit të mrekullueshëm të Orit. Ky qytet shqiptar, si që thotë Lazgush Poradeci, palcerisht shqiptar, i futur në gjirin e maleve si truri në kafkën e njeriut, është i bukur jo vetëm prej natyrës, vendosja pranë syrit të kaltër të Liçenit të Ohrit, por është dhe një qytet i lashtë me tradita të hershme kulturore artistike. Pogradeci është qyteti i luleve, i verës, i peshkut, të rrallë të Koranit që nuk gjendet në asnjë vend tjetër, qyteti ku ëndrat bëhen realitet. Pogradeci është qyteti ku natyra nuk ka kursyer asgjë për të arritur të përkryerën. Qyteti ku njerëzit me mikpritjen e cilëtërsinë e tyre nuk të lënë të largohesh pa marrë me vete dashurinë e mallin për të rikthyer sërish. Pellgu i Pogradecit është i mbyllur nga malet përreth dhe me liçenin e tij përbën një zonë mikroklimatike të veçantë. Kjo zonë ka mbi 2400 orë diell gjatë vitit, pra mbi 300 ditë në vit. Flora dhe fauna e liçenit janë shumë të pasura dhe bëjnë këtë liçen unikal në Ballkan dhe Europë. Pogradeci është një nga qendrat turistike më të rëndësishme të Shqipërisë. Por ndalemi përsëri tek kultura dhe tradita, tek teksti juaj. Në këtë orë mësimi ju do të ndalemi pasi të lexoni tekstin udhëzues dhe kultura dhe tradita, do të ndalni të kanalizoni gjuhën e tekstit. Informacioni që merrni për trashëgiminë kulturore, ku do të ndaleni, pra çfarë kanë trashëguar nga të parët, peizazhin e natyrën, siç e tham dhe më lart, do t'i citoni me fjalët kyçe që merrni këtë informacion, traditat artistike ku ka të bëjë me punën me shtia e qëndismat, prodhimet në dru dhe metal, prodhimet prej balte dhe me gdhëndje të tjerë. Pijet dhe gatimet, Koranin, paqen e të tjerë, pra gatimet tradicionale, pastërmaja, mjalti, riçelërat e shumë llojshëm e të tjerë, gatimet tradicionale të kësaj zone. Gjithashtu do të ndalemi pasaj tek gjuha që përdorit për të bindur. Ne shohim që tekstet udhëzuese na bindin për ta vizituar këtë vend, pra në një farë mënyre na njohin me një vend dhe na bindin për ta vizituar dhe nga mënyra se si shpreh çdo vizitor që ka parë Pogradecin do të rikthehet përsëri aty. Pra, foljet në urdhërore në vetën e dytë shumës e jani, vizitoheni Pogradecin e të tjerë. Foljet në të ardhmen dëftorës do të ndjeni, do të dilni, do të kënaqeni, mund të shtojnë foljet të tjera. Dhe përshkrimi me epitetet i magjithshëm, madhështor, i famshëm e të tjerë. Pra, që do t'i plotësoni në tekst pas mësimit, pra kultura dhe traditat, keni analizoni gjuhën e tekstit dhe të gjitha ushtrimet do t'i punoni në tekst. Ky është mësimi për sot. Faleminderit dhe punë të mbarë.